Ndryshimet klimatike, një këmbën alarmi që ka disa vite që po bie. Provat shkencore po tregojnë se ngroja globale me 1.1 gradë Celsius po ndikon gjithnjë më shumë në natyrë dhe në jetën e njerëzit. Nëntori këtij viti nisi duke u goditur nga studia Kiaran, e cila shkaktoi 14 viktima. Erefort dhe shi me intensitet të lartë preku Europën dhe Shqipërinë, duke shkaktuar dëme të shumta. Vendi ynë është më së shumti i rrezikuar nga fenomene të tilla. Mjaftuan vetëm pak orë shi dhe Tirana u përmbyt. Lumilanës doli nga shtrati dhe uji vërshoi në çdo anë. E njëjta situatë kaotike u përjetua edhe në qytetet e tjera të vendit. Në rang botror, Shqipëria rënditet ndër vendet me pasoja të larta ekonomike nga fatkeqësitë. Rreth 86% e territorit, ku gjenerohet afërsisht 88.5% e prodhimit të brendshëm bruto, është ekspozuar ndaj 2 ose më shumë rreziqeve. Ndryshimet klimatike, një nga sfidat më të mëdha të epokës moderne, po shkaktojnë reaksione zinxhir nga jeta jone e përditshme në ekonominë globale. Bota ka humbur $391 milion çdo ditë gjatë 2 dekadave të fundit për shkak të ndryshimeve klimatike. Një statistikë katastrofike që i ka shtyrë vendet drejt përpjekjeve që të arrijnë gradualisht emetimet zero të karbonit. Sipas të dhënave kërkimore të publikuara në revistën shkencore Nature Communications, zjarret, valët e të nxehtit, thatësirat dhe ngjarje të tjera ekstreme i atribuohen ndryshimeve klimatike që janë shkaqet kryesore të kësaj krize. Raporti thekson se $143 miliard në vit nga kostoja e ngjarjeve ekstreme i atribuohen ndryshimeve klimatike. Shumica e tyre, rreth 63%, janë për shkak të humbjes së jetëve njerëzore. Një raport i Bankës Botërore e rendit Shqipërinë në vendet me rrezik të lartë për shkak të ndryshimeve klimatike. Kjo referuar infrastrukturës së dobët dhe varfërisë në zonat rurale. Sipas këtij raporti, temperatura në vendin tonë është rritur me 1 gradë që nga viti 1960. Raporti thekson mëtej se Shqipëria është nën kërcënimin e valëve të nxehtit, përmbytjeve dhe zjarreve në pyje. Për 7 vitet e fundit, kemi një shtim të temperaturës apo një anomali apo një shmange nga normalja me 1.5 deri në 2 gradë Celsius. Sigurisht kjo varion nga zona në zonë, pasi kushtet orografike të territorit tonë janë të ndryshme dhe reflektojnë në forma të ndryshme. Rritja e sasisë emetimit të dioksidit karbonit ka bërë që bota të përballet me ndryshimet klimatike, të cilat çdo ditë më shumë po vështirësojnë jetën. Tani do të shohim me detaje se çfarë ndodh me ndryshimet klimatike dhe se si reflektohen ato në realitetin shqiptar. Secili sektor i sotëm i veprimtarisë njerëzore është një sektor i cili ndikon në mënyrë të drejtpërdrejtë në rritjen e emetimeve të gazeve serë, pra në nxitjen e ashpërsimit dhe përshpejtimit të efekteve të ndryshimeve klimatike. Ndryshimet klimatike dhe fatkeqësitë natyrore përbëjnë rrezik për sigurinë kombëtare. Kur flasim për ndryshimet klimatike, na duket diçka e largët, por në fakt, këmbanat e tyre kanë nisur të dëgjohen. Shqipëria futet në brezin e vendeve apo në kategorinë e vendeve që janë nga më të rrezikuara nga fatkeqësitë natyrore. Fatkeqësitë natyrore janë kërcënim për sigurinë publike, cënojnë sigurinë e individit, për sigurinë publike në tërësinë e një vendi, por janë kërcënim edhe për sigurinë kombëtare dhe për sigurinë ndërkombëtare. Ndryshimet klimatike nuk janë vetëm aspekte teorike, por janë diçka të cilat ne po i prekim dhe po i përjetojmë për çdo ditë më shumë, por më tepër po ju ndjejmë pasojat ditë pas dite. Ne nuk kemi marrë dhe masat e duhura për t'i parandaluar ndryshimet klimatike. Vendi ynë është i ekspozuar ndaj rreziqeve të shumta natyrore, duke përfshirë ato me origjinë hidrometeorologjike dhe gjeologjike, si tërmetet, përmbytjet dhe thatësira. Në rang botror, Shqipëria renditet ndër vendet me pasoja të larta ekonomike nga fatkeqësitë. Rreth 86% e territorit ku gjenerohet afërsisht 88.5% e prodhimit të brendshëm bruto është ekspozuar ndaj 2 ose më shumë rreziqeve.
Nuk është se është goditur kaq, por kërcënimi rreziku është që kaq mund të ndodhi. Për ne është mjaft e rëndësishme vlerësimi i këtyre. Organizata Kombeve Bashkuara po kërkon që këto çështje të shpallen emergjencë botërore. Kemi të keqe të madhe që si shqiptar mendojmë sot për sot, maksimumi sot për nesër, po kur sot për 5, 10 apo 50 vite të ardhshme. Në periudhën mes viteve 1852-2012, pra për rreth 160 vite, në vendin ton ka ndodhur më shumë se 4.000 raste fatkeqësish, mesatarisht 25 të tilla në vit. Për periudhën 1990-2014, fenomene të tilla ekstreme si përmbytjet vlerësohen shkaktare të humbjeve më të mëdha ekonomike në masën 38%, të ndjekura nga përmbytjet e shpejta në masën 33% dhe rrëshqitja e tokës në masën 7%. Gjithë rreziqet natyrore që mund të ekzistojnë në botë, pothuajse gjitha i kemi të pranishme në këtë sipërfaqe kaq të vogël se Shqipëria, 28.000 km2. Sipas një studimi të 2018-s, 36% e qyteteve në mbar botën u përballën me stres akut mjedisor nga thatësira, përmbytje dhe ciklonet. Të merresh seriozisht me fenomenet ekstreme të natyrës është të merresh seriozisht me çështjet e sigurisë kombëtare të një vendi. Atë që e bie Zoti nuk e që i bën, por pasojat mund t'i menaxhosh. Edhe në 20 vitet e ardhshme, sfidat e përbashkëta globale përfshin ndryshimin e klimës, rritje e temperaturave të kombinuara me degradimin e mjedisit, rritjen e pasigurisë së ushqimit dhe ujit, ka të ngjarë të çojnë në një varg sfidash me mjaft panjohura për sigurinë njerëzore. Në përgjithësi shkaktojnë shumë viktima se sa luftrat. Në dokumentin Strategjia e Sigurisë Kombëtare, vlerësohet se ndryshimi i klimës përbën një dukuri globale që ndikon negativisht në ekuilibrat në Shqipëri. Kjo do të bëjë që vendi të përballet me rrezikun e fatkeqësive që prekin zonat e banuara dhe që do të ndikojnë në mënyrë të konsiderueshme në ekonominë kombëtare, duke u kthyer kështu në rrezik e kërcënim për sigurinë kombëtare të vendit. Për Ballkanin Perëndimor dhe veçanërisht për Shqipërinë, është parashikuar që prekja nga thatësira dhe nga përmbytjet masive do të jetë shumë e lartë, që do të thotë në këtë kontekst Shqipëria është vendi që ka riskun më të lartë klimatik krahasuar me vendet e tjera të Ballkanit. Ndryshimet klimatike kanë impakte të ndryshme, pozitive dhe negative, të cilat në vende ndryshme janë në raporte të ndryshme. Natyrisht edhe për vendin tonë këto ndryshime reflektohen në sektorë të ndryshëm në mënyrë të veçantë në bujqësi, në energjetik, në turizëm dhe në dikë të tjera të ekonomisë, ku impaktet janë në forma ndryshme dhe për periudha të ndryshme kohore. Sektori ushqimor preket më së shumti nga ndryshimet klimatike. Kjo sjell më pak prodhim dhe më pak produkte ushqimore në tryezën e konsumatorit. Ndryshimet klimatike po ndikojnë negativisht jo vetëm tek bujqësia, por tek të gjithë sektorët e ekonomisë së ushqimit. Kam parasysh bujqësinë, blegtorinë, peshkimin dhe akvakulturën, agrobiznesin, agropërpunimin, bimën mjekësore aromatike, bletarinë. Në rastin kur ka thatësira të stërzgjatura dhe kur ka përmbytje masive që prishin të mbjellat, atëherë rrjedhimisht kjo do shoqërohet me ulje të numrit të mbjellave dhe detyrimisht kjo do ndikojë në ekonominë lokale, por dhe kombëtare të Shqipërisë. Ka parashikime të cilat luhaten ndërmjet 5 deri 15% reduktim në rendimentet e kulturave bujqësore. Sipas projeksioneve, ndryshimet klimatike do të reflektohen në periudha me temperatura të larta dhe në periudha me rreshje të shumta. Të dyja këto ndikojnë negativisht në sektorin e bujqësisë. Bujqësia, një sektor shumë i ndjeshëm ndaj klimës në Shqipëri, kontribon me 22.6% në PBB-n e vendit dhe është burimi kryesor i punësimit për popullsinë rurale. Bujqësia për shembull ka një efekt negativ se i takon uljes së rreshve, sidomos në periudhën e vegjetacionit, ku bëhet më se e domosdoshme ujitja, edhe në ato zona ku deri diku ka qenë e pranueshme një situatë hidrike. Bujqësia është quajtur dhe vazhdon të quhet shtëpi pa çati. Duke qenë shtëpi pa çati, ndryshimet klimatike kanë bërë që shumë nga fermat tona të humbasin produktivitetin. Para viteve 90, në vendin ton, ka patur 659 rezervuar me një rrjet vaditës prej 25.000 kilometër, ku merrnin ujë nga lumenjtë dhe përrejnjt. Së bashku edhe me kanalet me rrjedhje të lirë, siguronin ujitjen çdo vit për rreth 350.000 hektar tokë bujqësore. Sot, këto sisteme janë lënë në arrest dhe nuk mirëmbahen. Në këto kushte,
Mungesa e ujit gjatë periudhave të nxehta do të bëjë që shumë produkte të shportës të mungojnë në tavolinën e konsumatorit. Pritet një reduktim i rendimentit drithërave dhe i perimeve që ne konsumojmë çdo ditë. Toka bujqësore aktualisht nuk shfrytëzohet me kapacitet të plot, por edhe aty ku punohet dhe zhvillohet, prodhimi është i rrezikuar. Vitet e fundit, fermerët e burimasit në Maliq të Korçës janë goditur disa herë nga breshri, duke u dëmtuar prodhimi. Ndryshime klimatike tash që janë të paparashikueshme, mendonte njëri për shembull ta zëm që në tetor, që është fundi i tetorit, do të jenë temperatura kaq të larta dhe fundi i verës, fillimi i vjeshës që janë gjithë prodhimet të bjerë breshri me kokën kaq që i shkatron gjithë produktet bujqësore dhe sidomos frutikulturën. Kush i parashikon këto? Këto janë gjithë nga ndryshimet klimatike që kanë ndodhur, të cilat në i farmase varen nga veprimtaria e njerëzve, se kemi prishur, e kemi dëmtuar shumë mjedisin. Realisht sektori bujqësor është i rrezikuar në vimësi dhe për sa lidhet me falimentin, ato janë në çdo sezon në prag falimenti. Këto që jeni duke parë janë pasojat e një breshri që ka goditur mollët në sezonin e vjeljes. 2-3 vite e fundit kemi probleme me breshrin. Po ta vini re, dëmi ekonomik që shkaktohet fermerëve nga breshi është kolosal. Unë marr toka me qira dhe kam të paktën 5 hektar me mollë. Nga këto 5 hektar, 3 hektar, 2 hektar e gjysmë, 3 hektar mi ka zënë breshi. Dëmi ekonomik, unë si fermer, për këtë vit e kam gati rreth 25-30 milion lekë të vjetra. Pas here na godet breshri edhe në një kohë kur s'ka qenë kohë e breshrit. Ky fshat ka rreth 100 fermer dhe afërsisht 260 hektar me mollë. Të ardhurat kryesisht i ka nga prodhimtaria e mollëve. Ky është 73 vjeçari Emin Zizolli, i cili është kthyer nga Amerika për të marrë me kultivimin e mollëve. Erdha me oftë të madh të Shqipëri, qefi që kisha për pemtarinë, mora e një 5 lymç. Me qira, ajo e tëra si vjetë kanë futur 4 milion lek, 5 milion lek, shpenzime pa llogaritur, punën që kanë bërë naftra dhe këto, nuk ka. Do me thënë kjo e tëra për lëngjet, me kështu thotë 60% po s'ka atje. Dëmet e shkaktuara nga ndryshimet klimatike do ta detyrojnë atë dhe fermerë të tjerë që të heqin dorë si nga pasioni, ashtu edhe puna për kultivimin e mollëve. Dhe i detyrohesh që t'i lesh, nëse nuk u subvencionon shtetit pak në shpenzimet që t'i mbaj gjallë për vitin që vjen, edhe do detyrohemi që t'i lem çfarë. Nuk justifikon me djerë tash kemi vojtur për trek. Me 200 leka maksimumi me kemi shitur, si vjetë në kuptimit me qënë se oferta është e vogël, edhe po bajti shëmim dhe 500 për atë pak matë që ashtë. Unë dhe një vit do të provoj, pastaj do t'i them djalit tim të marrë fëmijë dhe të shikoj të gjej vend ku të vej të nxjerrë të ardhura për të mbajtur shtëpinë. Nuk mundemi dot. Fermerët i kanë syt nga shteti dhe kërkojnë që t'i mbështes, ashtu siç ndodh me kolegët e tyre në rajon dhe më gjerë. Kjo kërkon një shikim serioz të strategjisë së sigurisë kombëtare, që lidhet me ndryshimet klimatike. Jemi vendi i kandidati Bashkimit Evropian, ato fonde që vinë nga Impardi, nga ato të vinë tek ne. Të mos shkojnë ande këteja, fundja. Shpenzimet në një farë mënyrë, base 5% na e shteti. Nuk themi që të arrin Kanadan e Amerikën, po paktën këta komshinjtë që kemi këtu. Nga një vit në tjetrin, impakti i ndryshimeve klimatike po bëhet jashtëzakonisht më i fortë. Kështu që nevoja për ta rikonsideruar seriozisht ndërtimin e një skeme të garantimit të prodhimit bujqësor merr një emergjencë të veçantë. Zonat më të rrezikuara nga ekstremitetet e motit janë ato më produktive të vendit. Korça nga breshri, Ngrica dhe përmbytjet. Gjithashtu të rrezikuara janë edhe Lushnja, Fjeri, Berati, Lezhë, Shkodra e të tjerë. Sipas regjistrave, ne kemi 354.000 familje fermere të regjistruara me tokë, ndërsa me nipt të regjistruar ne kemi 97.000 fermerë. Këta janë më të rrezikuarit
sepse këta janë fermer prodhues. Në momentin që ne nuk kemi marrë masat për mbrojtjen nga ndryshimet klimatike, sidomos për breshrin në zonën e Korçës, humbasim sasi të konsiderueshme mollësh, humbasim sasi të konsiderueshme ullinj. Shqipëria ka nënshkruar deklaratën e Sofjes për agjendën e gjelbër. Vendi ynë ka miratuar edhe një ligj të veçantë për ndryshimet klimatike, si dhe ka një strategji të veçantë dhe një plan veprimi për përballimin e situatave të ndryshme klimatike. Problemi qëndron se të gjitha këto duhet përkthehen në financime që të përballohet situata. Përshtatja ndaj ndryshimit klimatike duhet kishte filluar me vite apo dekada më parë. Nga një vëzhgim i bërë në skemën e mbështetjes së fermerëve për vitin 2023, rezulton se fondi është 31 milion euro. Rreth 68.000 aplikime janë kryer për të përfituar prej tyre. Kuptohet që jo të gjithë do të kenë mundësi përfitimi. Ndërkohë, që një tjetër detaj interesant është se nga 9 masa që parashikon skema e mbështetjes, asnjëra nuk merr parasysh ndryshimet klimatike. Ndikimi i ndryshimeve klimatike është akoma më i madh në sektorin e bujqësisë dhe veçanërisht në sektorët e tjerë edhe te blegtoria, edhe tek agroturizmi, edhe tek gjithë sektorët që unë përmenda që përbëjnë zinxhirin e ekonomisë së ushqimit. Degradimi i mjedisit përbën një dukuri shumë shqetësuese në vendin tonë. Ai shfaqet në forma të ndryshme, si shkrirja kaotike e qendrave urbane, prerja masive e pyjeve, dëmtimi i tokave bujqësore, ndotja e baseneve hidrike dhe gryerja e lumenjve. Gjithashtu Shqipëria është e prekur edhe nga erozioni. Zonat më problematike janë ultësira perëndimore, luginat e lumenjve të mëdhenj dhe bregdeti i Adriatikut. Ultësira perëndimore ose pothuajse gjithë zona e bregdetit e Shqipërisë kanë qenë toka kënetore dhe para viteve 90 të gjitha shumica e këtyre rreth 600 km2 janë bonifikuar dhe në ditët e sotme ato drenazhohen me anë të stacionit pompave ose hidrovoreve. Këto ndryshimet klimatike që kanë të bëjnë me rritjen e nivelit të detit ose edhe shtimin e intensiteteve të rreshjeve, normalisht pritet që të shkaktojnë dëme më të mëdha se ç'kan shkaktuar. Vija bregdetare e Shqipërisë është shumë dinamike, nuk është ajo që ka qenë këtu 20 vjet, 30 vjet ose 50 vjet përpara. Ka lëvizur, ka zona ku toka, do të thënë prurjet e ngurta, si thua, janë kaq shumë sa duket sikur e shtyn detin, dhe ka zona të tjera ku deti avancon drejt tokës, siç është për shembull Patoku, ka qenë dikur një plazh fantastik, tash se ekziston asnjë gjë atje te Patoku, se i tërë është mbytur nga uji. Gjithë brezin mbrojtës bregdetar të investuar në të kalurën para 50-60 vitesh, ne tashmë po e shkatërrojmë me ndërtime. Pjesa më e madhe e vijës bregdetare përgjatë detit e Adriatik karakterizohet nga një zonë bregdetare shesh dhe ulët. Këtu, vendbanimet njerëzore përgjatë saj e bën të ndjeshme ndaj ndryshimeve klimatike. Brezi bregdetar përfaqëson vetëm 11.8% të sipërfaqes së përgjithshme të Shqipërisë. Megjithatë, ajo është e banuar nga 1/3 e popullsisë së përgjithshme dhe vazhdon të mbipopullohet. Sipas projeksioneve, ndikimet klimatike pritet të ndikojnë rreth 97% të popullsisë që jeton brenda 100 kilometrave nga bregu. Sipas projeksioneve në skenarin më të keq, deri në vitin 2100, niveli i detit mund të rritet me 80 cm. Ato vende të cilat kanë ndërtime, vende bregdetare, me ndërtime në bregun e detit, padyshim që rrezikojnë nga erozioni dhe nga përhapja e zjarreve, për shkak të rritjes së temperaturave, sidomos në sezonën e verës. Ligji për mbrojtjen e vijës bregdetare duhet që të jetë funksional. Ne kemi një ligj për mbrojtjen e vijës bregdetare e cila ka kushte të caktuara që të distancave të lejueshme nga vija e bregdetit për ndërtime dhe mendoj që kjo merr një prioritet veçantë. Zhvillimi i vazhdueshëm i vijës bregdetare dhe jo vetëm, nuk ka marrë parasysh implikimet e ndryshimeve klimatike dhe zona është aktualisht duke luftuar me praktikat e keqpërshtatjes. Kjo vërehet veçanërisht përmes ndërtimit të infrastrukturës turistike, që shpesh është bërë pa marrë parasysh rreziqe të ngjarjeve ekstreme, si përmbytjet, stujit, erozioni i bregdetit dhe thatësira afatgjat që pritet të ndodhë si rezultati ndryshimeve klimatike. Njerëzit duhet të jenë më të vetëdijshëm që klima po ndryshon dhe nuk mund të presin që ta japim në lajme që të mos bëjnë ndërtime pa kriter
dhe pastaj nesër ta ankohemi që shiko se po përmbyten. Shumë kompani të sigurimeve në territorin e vendit tonë janë drejtuar pranë institutit pikërisht sepse shumë prej atyre që kanë ndërtuar kanë dashur të sigurojnë objektet që kanë bërë. Ky informacion i bazuar mbi të dhënat e dokumenta që ne kemi nga ana historike prej gati mos e 100 vitesh, ne të mundsojmë një dhënie mendimi apo konsulencë shkencore që investimet apo zhvillimet të bëhen të rregullta, të bazuara, të jenë të qëndrueshme. Përmbytjet janë një nga fatkeqësitë natyrore, me të cilat përballen më shpesh shqiptarët. Këto përmbytje nuk ndodhin vetëm në tokat bujqësore, por edhe në shtëpi në zona të caktuara. Ndërkohë që projekcionet paralajmërojnë se për shkak të ndryshimeve klimatike do të kemi një shtim të përmbytjeve. Për sa i përket lumejve, duke qenë se pritet që për një rreshjet ditore ose të jenë më intensive, dhe rritja e përmbytjeve pritet që të shkaktojë dëme më të mëdha se që mund të ketë shkaktuar për periudat e kaluara. Ajo që është më theksuar është karakteri i rreshjeve, të cilat bien në një numër më të vogël ditësh. Dhe rreshje në të rëna në një numër ditësh më të vogël, do të thotë kana tjetër që këto rreshje bien me intensitet më të madh në ato raste kur bien. Intensitet më i madh do të thotë që kemi rreziqe pastaj për përmbytje apo për rreshitje toka apo dukuri tjera. Nga Velipoja deri në Butrind ne do të përballemi me përmbytje të fuqishme. Sipas një raporti të Bankës Botërore, gjatë periudhës 1990-2014, përmbytjet në Shqipëri shkaktuan humbje të mëdha ekonomike, pasuar nga rrëshqitjet e dheut. Gjatë 33 viteve të fundit, humbja ekonomike shkaktuar nga përmbytjet vlerësohet në 2.3 miliard dollar sipas Bankës Botërore. Rreziku i madh edhe sipas studimeve të organizatave si Banka Botërore, Bergji edhe ekspert vendas kanë kualifikuar përmbytjet. Të gjithë lumenjtë në Shqipëri shkaktojnë përmbytje periodike, por lumi Drin së bashku me bunën kanë një ndikim më të madh në përmbytjet që u bën tokave bujqësore, shtëpive dhe infrastrukturës. Ajo masakër që kemi bërë me marrjen e inerteve në Lumej e rrit akoma më shumë rrezikun. Pra ne kemi prishur atë trajektorën e qindra apo mijëra vjeçare të krijuar nga lumenjt, me ndërhyrjet që kemi bërë, kemi prishur atë naturalitet të rrjedhjes lumore. Banorët e Torovicës, An Mali dhe Tobotit përballen më shpesh me përmbytjet. Këtu ndodhemi në lagjen Baçallëk. Shtëpit këtu janë ndërtuar për të streuar banorët që ju dëmtuan banesat nga tërmeti 1979-ës. Por edhe pse shpëtuan nga tërmeti, këta banor vijojnë të përballen me përmbytjet. Përmbytet kret, lagja Baçallëkut komplet mbytet. Drini, kur vjen ujë, vjen shi, vjen shpërthim asa del sipërfaqe. Probleme përmbytjet kanë edhe banorët e njësisë An Mali. Sipas tyre, përveç zonës që është e prirur për përmbytje, problem ka edhe me kanalet që nuk pastrohen siç duhet. Uji më kam rrit, ku ja përmbyt për herë të funit, uji më ka shku deri në drejtare. Kanali nuk pastrohet kur, ka 10 vjeta, 12 vjetë që nuk ka pastru. Sa i shime rëme, hap pagat të porët, të marrë leshen, muhët këtë galit për to. Fusha e Torovicës gjithashtu bie prej pushtimit nga uji, kur ka rreshje të shumta. Këtu përmbyten shtëpit dhe tokat bujqësore, ndërkohë që një fenomen tjetër është edhe rrëshqitja e dherave. Kemi një teren shumë të aksidentuar dhe ky teren shumë i aksidentuar bën që ne të kemi fenomene të rrezikshme që janë rrëshqitjet. Kemi pafund rrëshqitjet që na dëmtojnë rrugët, na dëmtojnë fshatrat, na dëmtojnë ekonomitë bujqësore, të gjitha. Rrëshqitjet e dherave, mua vetëm se nuk më ka ikur shtëpia, ka qenë 1 metër ujë brenda në shtëpi kur është bërë rrëshqitja e dherave. Sipas projeksioneve për ndryshimet klimatike, parashikohet që lumenjtë do të kenë rritje të prurjeve me rreth 10% në periudha të caktuara. Ndërkohë, lajmi mirë mbetet që popullata mund të njoftohet paraprakisht për zonat që do të përmbyten, në mënyrë që të shpëtohen jetët njerëzore. Për sa i përket lumenjve, pritet që deri në vitin 2100 të kemi një zvogëlim të
të sasisë ujit në total me 20%, kurse rritja e prurjeve maksimale me një vlerë deri te 10%. Në këto zona përveç përmbytjeve dhe rëshqitjeve të dheut, ka edhe problem sa i përket lëkundjeve sismike. Tërmetet nuk mund të shmangen, por ndërtimi i banesave, pa ju referuar studimeve sismiologjike, bëjnë që goditjet shpeshherë të jenë fatale për jetën e njeriut apo pronën. Këtë e tregoi edhe tërmeti i shkatrimtar i vitit 2019. Ka masa për të mbrojtur, deri atje ku ka arritur inxhinieria që të sigurojë objektet. Dhe masat lidhen shumë ngushtë me studime sismologjike, që s'duhet ndërtuar pa pasur një studim sismologjik, me studime gjeologo-inxhinierike që të dish ku po mbështetesh, çfarë rrotulli është, si reziston ky lëkundjeve sismike, si reagon. Pastaj janë rregulla teknike që përcaktojnë zhvillimet urbane. Shqipëria rezulton të jetë 100% sismike në të gjithë territorin e saj. Ajo ndahet në 3 zona sipas intensitetit. Me intensitet 7 ball është gati 40% e vendit. Gjithashtu edhe me intensitetin 8 ball është 40% e territorit, ndërsa me intensitetin 9 ball preket vetëm 20% e territorit. Pozicioni gjeografik, ne jemi gjithmonë të rrezikuar nga tërmetet, të cilat mund të jenë tërmete të pandjeshme fare, as nga njeriu, as nga strukturat e ndryshme ndërtimore, po mund të jenë dhe shumë të fuqishme, mund të jenë dhe katastrofik. Pavarësisht katastrofës së vitit 2019 në Durrës, ku morën jetën 51 persona, as ajo fatkeqësi nuk është shndrua në mësim. Në Shqipëri ndërtimi vijon me protokollet e vjetra, referuar një investigimi të mëparshëm të Inside Story. Si pasardhës sismotektonike të Shqipërisë, vërejmë se vendin ton e përshkojnë 3 çarje të mëdha tektonike. Një është gjithë Bregdeti, që fillon që nga Malizi përfundon poshtë në Greqi, në Ocean Adriatico Jonian. Një është çarja që përshkon në mënyrë tërtore Shqipërinë, fillon nga Dibra e Madhe në Maqedoninë e Veriut dhe përfundon në Tepelen, duke përshkuar dhe Vlorën e këto tjera. Dhe një e tretë është që fillon nga liqeni i Ohrit dhe zona e Korçës, liqeni i Ohrit me origjinë tektonike, aty është fundosur një pjesë e Korës dhe është mbushur me ujë që është krijuar liqeni, dhe që vazhdon poshtë në Greqi. Fenomeni shkatrues i natyrës ka goditur qytete bregdetare si Shkodër, Durrës, Vlorë, Sarand, afër çarjes së parë tektonike. Ndërkohë, goditje ka ndodhur edhe në Peshkopi, Fier dhe Tepelen, afër çarjes së dytë tektonike. Gjithashtu qytetet e Korçës dhe të Pogradecit janë goditur nga tërmete si të pozicionuara në afërsi të çarjes së tretë tektonike. Tërmeti 26 nëntorit të 2019, i cili ishte shkatrues, zbuloi një problematik të madhe të vendit. Ndërtimet pa kriter dhe jashtë standardit të rrezikojnë jetën e njeriut. Kjo e vën edhe në kontekstin ekonomik, është shkatruese për familjet shqiptare, ku kësaj të fundit i duhen mbi 20 vite punë për të blerë një shtëpi, e cila mund të shkatrohet sa pe mbyll syt në përmbytjet, tërmetet apo zjarri. Këtu kemi një hallë të dobët të mbikëqyrja. Domethënë me gjithë ligjet që kanë dalë, rregullat që kanë dalë, kjo hallë nuk funksionon siç duhet. Sepse mbikëqyrësi do të jetë komplet i pavarur edhe nga projektuesi, edhe nga sidomos nga investitori. Megjithatë hallkat që çalojnë në zbatimin e ligjit, vija bregdetare mbetet problematike sa ju përket ndërtimeve. Disa nga padituria e të tjerë nga makutëria kanë ndërtuar edhe në zona që nuk është lejuar ndërtimi më parë. Domethënë në vijën bregdetare ka shumë probleme. E para është problemi që ne kemi një pjesë të zonës bregdetare e cila është e aftë që në rastin e lëkundjeve sismike të kthehet në lum, që quhet fenomeni i lëngëzimit, që duhet marrë shumë në konsiderat. Për shembull në ish-kaneten e Durrësit, me studimet që ishin bërë para viteve 90, nuk lejohesh ndërtimi atje. Atje mund ndërtohesh një kaç ose 2 kaçe, por shumë pak. Atje mund ndërtohen dhe kur ra tërmeti, ishte rëra që u bë lum, dhe godinën 3 kaçe e zhyti. Ndërtimet në Bregdet nuk janë të rrezikuara vetëm nga tërmetet, duke qenë se janë përgjatë çarjes së parë tektonike. Ato janë të rrezikuara edhe nga ndryshimet klimatike, pasi këto nuk janë marrë në konsiderat gjatë ndërtimit.
Në qoftë se nuk respektohet ligji për kushtet teknike të këtyre ndërtimeve, ato rrezikohen dhe nga kushtet atmosferike të marrëdhënieve që ka një klimë bregdetare me ndërtimet dhe nga ana tjetër edhe prishjen e ekosistemit, pasi ndërtimet nuk do të thotë thjesht dhe vetëm zënia një hapësire toke, po prish marrëdhënie me florën, me faunën. Për më tepër, ndërtimet që janë bërë nuk janë, si të thuash, cilësisht të mira për të përballuar ndryshimet klimatike të pritshme. Shqipëria është një vend me burime të shumta ujore, por edhe këto nuk i kanë shpëtuar keq përdorimit nga dora e njeriut. Ndërtimi i eceve dhe hidrocentraleve, jo vetëm që ka prishur ekosistemin, ka dëmtuar habitatin, por ka vështirësuar edhe jetën e banorëve. Ndërtimi i kaq shumë heceve dhe hidrocentraleve në një sipërfaqe aq sa ajo e Shqipërisë, pavarësisht se ne kemi një rrjet të dëndur hidrografik, është një mungesë planifikimi dhe unë do thoja një mungesë e qartë e planeve strategjike për zhvillimin e vendit. Shqipëria është ndër vendet e rralla në Europë, më të pasurat me burime ujore, por më të keq shfrytzuarat këto burime nga mungesa e vizioni për zhvillimin e qëndrueshëm të ekosistemeve tonë natyrore. E kjo na bën shumë të ekspozuar ndaj rrezikut të ndryshimeve klimatike. Në lumenjtë e Ballkanit në vitin 2022 u planifikuan 3281 hidrocentrale, prej të cilëve 108 në ndërtim dhe 1726 janë funksional. Që nga raporti fundit, për hidrocentralet në lumenjtë e Ballkanit në 2020 kanë hyrë në funksion 246 ece të tjerë. Kjo ka bërë që qindra kilometra lumenj dhe prenj të shkatrohen në Bosnjë dhe Hercegovinë, Serbi, Kosovë, Shqipëri dhe Maqedoninë e Veriut. Ndërkohë që nga viti 2015 numri i hidrocentraleve është rritur ndjeshëm nga 714 në 1726 të tillë. Prodhimi i energjisë nga hecet konsiderohej si një energji e rinovueshme e gjelbër. Në fakt, me ato kategorizime të reja dhe me mënyrën se si është vëzhguar efekti tyre në terren, tashmë nuk quhen të tilla, pasi në radhë të parë ndërtimi i një rezervuari për hece dëmton florën e zonës dhe natyrshëm që ndikon dhe në ekosistemin e zonës, dhe nga ana tjetër ndikon dhe direkt në burimet ujore të zonës. Në Shqipëri janë 403 ece të ndërtuara dhe 13 janë në ndërtime sipër. Vendi hyn në vendin e tretë pas Serbisë dhe Greqisë për numrin e madh të eceve dhe hidrocentraleve. Për asnjë nga hecet apo për lejet që është dhënë heceve, nuk është bërë një studim i mirëfillt sa janë prurjet hidrike të këtyre prenjve, çfarë roli dhe çfarë funksioni kanë primar këto prenje dhe ujërat e tyre, pra në shërbim të kujt janë, dhe pastaj që të kuptohet një analizë kosto-përfitim sa përfiton vendi, apo qoftë edhe individi që investon aty nga ky investim në prodhimin e energjisë dhe sa dëm shkaktohet. Energjia hidrike konsiderohet energji e rinovueshme, por në fakt në mënyrën se si ne po i shfrytëzojmë është energji shkatërruese për mjedisin. Këtë e shohim në shtretet e lumenjve, si edhe në parqet kombëtare, në Shebenik Javllanis në Librazh, apo në Zalgjoçaj, apo në Alpët Shqiptar në Valbon, gjithkund. Inside Story ka udhëtuar drejt qytetit të Librazhdit dhe në Zalgjoçaj për të parë më afër atë që ndodh me lumenjt. Në të dyja këto zona, uji i lumenjve është marrë dhe ka kaluar në funksion të hidrocentraleve. Këto pamje i përkasin zonës së Librazhdit, ku në këtë distancë kaq të vogël janë të vendosur 4 hidrocentral. Banorët e zonës ankohen se tashmë nuk ka më ujë dhe tokat kanë mbetur djerë. Përpara, pa u bë kjo centrali këtu, kemi pasur. Ishte kanali nga lumi, rritet e parcella. Masi u bë centrali që u bë ujë mbledhet e ujë, që llafi do bëjmë këto do bëjmë atë, atë gjajnë. Ata fillon të firmat, unë në unët. Unë vojtëm atë, fol me greku në zonë. Në vuni tubë, atë tubë në kanë vunë nështë. Nga vapa, bi ujë, në lënë, në s'ka ujë. Pa të ujë kërë që zalli, si kështë ujë mjafë, shtot, e në njemi pa ujë. Pa po nuk rrinë tokat, pa ujë. Hidrocentralet Rapuni 1 dhe 2 ndodhen në lumin Qarisht, që rrjedh tërësisht përmes parkut kombëtar të Shebenik Javllanicës.
Rapuni 1 dhe 2 bashkëpunojnë edhe me rapun 3 dhe 4. Një tunel betoni dërgon të gjithë ujin e rrjedhës nga centrali i prodhimit rapuni 2 në rapunin 3 dhe 4. Së bashku këta ece tajnë tërësisht të pjesë të shtratit të lumit deri në Librazhd. Brenda qarkut kombëtar janë regjistruar 14 lloj peshqesh në lumenj shkumbin, rapun, qarisht dhe bushtric, duke përfshirë 5 specie që janë në listën e kuqe të Bashkimit Ndërkombëtar për mbrojtjen e natyrës. Është e vërtetuar që dhe analizuar që ndikimi i heceve në zhdukjen e sipërfaqeve habitatit në mënyrë të parikthyeeshme është i vërtetuar në mënyrë 100%. Pra, janë një ndër të vetmet kërcënime që zhdukin habitatin në mënyrë të parikthyeeshme. Është shumë e vështirë që për shembull një pyll të këndshëm me plepa, që ti e ke në rrjedhën e një lumi natyror, të mund ta zvendoshësh diku tjetër në momentin që ky kthehet në një liçen. Pra ndryshon komplet habitatin. Pra kjo është një ndryshim tjetër, po kjo ndikon në mënyrë të drejtë për drejtë me absorbimin dhe e dioksidit të karbonit, pra sipërfaqet e gjelbër tani absorbuesit kryesor të dioksidit të karbonit. Pas këtyre eceve, është kisha ortodokse shqiptare me kompanitë C&S Energy, që ishte projektuese rapunit 3 dhe 4, por në masën 2% është në pronësi dhe të kompanisë CNC Construction, e njëjta kompani që zotron ecet rapuni 1 dhe 2. Në fillimet e saj, CNC Energy ishte me shumicën e aksioneve të kontrolluar nga kompanitë CNC Construction dhe Ferrar SHPK. Kohët e fundit kemi dëgjuar shpesh për konfliktet e institucioneve fetare për pronat, por marrja përsipër e një biznesi armiqësor ndaj natyrës nga kisha ortodokse tingëllon mjaft paradoksale dhe çuditshme. Nuk dihet se cilat janë interesat e vërteta që angazhojnë një institucion fetar në biznes të tillë. Aq më tepër, kur kleri ortodoks shpesh është parë në shtrirjen e influencës së faktorit grek në jug të vendit. I njëjti fenomen ka ndodhur edhe me ndërtimin e një eci në zonën e pellgut të Ujmbledhës, të lumit të Urakës dhe zallit të Melthit. Kjo zonë me një VKM të 2018-s është bashkuar me parkun e Lurës, duke krijuar një park të vetëm, Lur Malidejes. Kështu eci rezulton në brendësi të parkut. Banorë dhe aktivistët e shoqërisë civile e kanë kundërshtuar ndërtimin dhe funksionimin e këtij eci. Pas ndërtimit një eci në Parkun Kombëtar Zell Gjoçaj, që është 2500 metra brenda parkut kombëtar, në pjesën strikte të parkut, pjesën më të rëndësishme të parkut, ndërprerja e rrjedhës së Luinës së Flimit, rreth 25 kilometra, ka paralizuar gjithë jetën e zonës, duke përfshirë gjallësat, bletët, bujqësinë, blektorinë dhe ujin e pishëm, sepse fshati Melthi ka pikë, që është një burim që pihet, është i pishëm këtu kurativ. Të dy lumet janë shterruar fare nga firma që ka marrë ujë. Është deviju ujt, pra 25 km lum është pas një pikë ujë. Edhe ne tani atje në fshat s'kemi çfarë të bëjmë, as blektoria, as bletaria nuk kanë ku jetojnë, sepse ato pa ujë jetojnë as një qenie gjallë, jo ato. Dhe ne kemi të lidhur një jetën tonë me këtë, me blektori dhe bletari. Kompania që ka ndërtuar hidrocentralin ka marrë ujin nga të dy lumenjt që përshkojnë fshatin Gjoçaj, duke lënë banorët në mëshirë të fatit. I vetmi burim e ujë është kjo çezëm e vogël, e cila nuk mjafton për një familje dhe jo për të gjithë fshatin. Kjo është çezmi e Gjoçaj, e katunit, po thuj se veç lagja drita poshtë se gjithë katuni në mbush. Janë tha të dy lumet i kanë marrë për hecën, kanë marrë lumin e Flymit tej, në Zall Gjoçaj, kanë marrë lumin e Selitës që i vjen të nej, dhe janë bërë hecet. Ka dëmtuar për shembull gjithë fshatin për shembull. Banorët e Gjoçajt janë marrë gjithë jetën e tyre me blektori dhe bletari për shkak të terrenit që ka zona. Por me mungesën e ujit, njerëzit janë detyruar që të braktisin fshatin. Na kanë hekë blektorinë se ne morën ujin, na kanë hekë bletët se morën ujin. Këto s'kemi as lejtar na, të për çdo ditë për na zgjedh fryma. Pa ujë s'ka jetë. Edhe këtë ujnë që patëm na i morën, në momentet fundit për na me frimën çdo gjë. Ujë s'kemi, ujë o kryesorja. Këta banor e kanë ndjekur çështjen edhe në dyert e drejtësisë, e cila ju ka dhënë të drejtë. Por fatkeqësisht, edhe pse gjyqi është fituar nga banorët, ata përsëri nuk kanë ujë, pasi vendimi nuk po zbatohet. Janë 3 pakti aktive sot në gjykatë dhe një është në SPAK. Një nga këto padje kemi fituar deri në shkallën e gjykatës së lartë, i është hequr licenca firmës për prodhim energjie
në parkun kombëtar Zallgjoçaj, sepse ERA i ka dhënë një licencë firmës në kohën që ishte park kombëtar dhe nuk lejohet. Pasi fituam gjykatat, firma asnjë nuk ndërpreu punimin, asnjë nuk ndërpreu prodhimin e energjisë, përmbarimi nuk vinte në zonë për të ekzekutuar vendimin e gjykatës. E para s'është pyet asnjë banor, e dyta është zonë e mbrojtur park kombëtar, e treta devijojnë 2 lumit 25 km, që s'kan asnjë pikë ujë. 3 shkallë gjyqësore na kanë dhënë të drejtën shkallë administrative, kemi fitu në shkallë administrative të apelit dhe në gjykatë të lartë. Dhe tani nuk di pse nuk zbatohen vendimin e gjykatës në Shqipëri. Në 10 shtator të vitit 2020, ERA ka licencuar shoqërinë SEK Hydropower në veprimtarinë e prodhimit të energjisë elektrike nga ecet, SEK dhe ZAIS për një afat 28 vjeçar. Ajo që bie në sy është se në të shkuarën, aksioneri i kompanisë me 40% të kuotave ka qenë edhe kompania Gener 2. Fjala është për të njëjtin subjekt që ka ndërtuar ecën mbi lumin Valbo në Tropoj, duke dëmtuar një prej perlave të natyrës shqiptare. SEK Hydropower SHPK është një shoqëri koncesionare e krijuar nga bashkimi i përkohshëm i shoqërive Gener 2 SHPK dhe Hydro Project SHPK për zbatimin e kontratës koncesionare të lidhur me Ministrinë e Ekonomisë, Tregtisë dhe Energjetikës në vitin 2012. Por vetëm një vit pas lidhjes së kësaj kontrate të majme, në vitin 2013, me vendim të Asamblesë Ortakëve të shoqërisë, aprovohet largimi i ortakut Gener 2, i cili do të transferojë 40% të kuotave të zotëruara prej tij në favor të ortakut tjetër Hydro Project, kundrejt asnjë shpërblimi. Kalimi dyshimt ky, ku Gener 2 pranon që të kalojë 40% të kuotave, pas një shpërblim për një aset me vlerë miliona euro. Në këtë mënyrë, Hydro Project SHPK bëhet ortake vetme e shoqërisë me 100% të kuotave. Pas vendimit të gjykatës në 3 shkallët e saj, ERA i ka hequr licencën kompanisë për ecin ZAIS. Por, pas një vendimi të Këshillit të Ministrave në 2022, për të nxjerrë nga harta e zonës së mbrojtur vetëm pjesën ku është ndërtuar eci, kompania kërkon rishikim tek ERA. Në vitin 2022 në janar, me një VKM të Këshillit të Ministrave, zona që është ndërtuar heci, pjesë e Zallgjoçaj, nxirret nga park kombëtar në hartën e re të parqeve të zonave të mbrojtura. Këtë ne kemi paditur në gjykat, tash një padrejti që bëhet, kërkojmë arsyeën pse është hequr nga park kombëtar. Për të lënë betonin e hecit dhe tharjen e gjithë luginës dhe për heqja nga park kombëtar. Dhe dëmi që i vjen zonës nga heqja nga park kombëtar shumë i madh, sepse në këtë zonë është ahu më i vjetër në Shqipëri dhe pylli më i dendur i ahut që ndodhet sot në Shqipëri. Kërkesa e bërë nga kompania SEK Hydropower për të rikthyer licencën nuk u mor në konsiderat. Por pavarësisht kësaj, uji vijon të jetë peng i kësaj kompanie, e cila vetëm në momentet që kupton se dikush nga ankuesit është në zonë. Aty lozet me natyrën, lozet me gjallësat, lozet me jetën e njerëzve. Në kohën që në zonë nuk keni vajt pa u kuptuar që po shkoni. Në kohë që në zonë shkojnë aktivist, denoncues ose gazetar, në dinga hap ujun ekologjik që duhet jetë në zonë, duhet jetë në lumë për gjallësat dhe elshon. Në kohën që njerëzit largohen ata, përse e mbyllin, 25 km të luginës janë pa pikën e ujit. Tharja e lumenjve ndikon negativisht në ekosistem, në habitat dhe në jetën e komunitetit. Shqipëria, ju e dini dhe të rishikuesi e di që ka burimet ujore si bazë për prodhimin e energjisë elektrike, por dhe energjitë rinovueshme nga rrezatimi diellor për panelet diellore apo për energjinë e erës kanë dhe ato impaktin e sjell nga ndryshimet klimatike. Në vitet e fundit të referuar të dhënave jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për gjithë rajonin, ne kemi një rritje të numrit të orëve me diell, pra nga 300 ditë me diell apo 3000 orë me diell, Shqipëria ka një rritje me 5 deri në 10%. Pra është një element pozitiv që ky tregues ndikon pozitivisht edhe në këtë këndvështrim. Ndryshimi i valve të nxehtësisë në qytetet e mëdha është i lidhur me mungesën e korridoreve të gjelbërta dhe me shtimin e hapësirave të betonizuara. Ndryshimet klimatike janë i vetmi realitet që unë besoj dhe të cilin e kam frikë për ekzistencën e të ardhmes. Nuk mendoj që Shqipëria sado nuk kontribon, Shqipëria duhet të ketë frikë se është më e prekura, duke qenë gjithashtu dhe një vend shumë vulnerabël nga ana ekonomike, e ka shumë të vështirë që të rekuperohet së shpejti nëse afektohet në mënyrë të drejtë për drejtë dhe të vrrullshme, siç po e shikojmë.
Shumica e popullsisë nuk i beson dhe nuk i konsideron ndryshimet klimatike. Megjithatë, duhet të jemi më të ndërgjegjshëm të gjithë, se për shkak të këtyre ndryshimeve do të vihet në rrezik siguria ushqimore, siguria infrastrukturore dhe më kryesorja, do të vihet në rrezik siguria e jetës. Sa nuk është vonë, duhet të mendojmë sot për të nesërmen që na pret.